Strukturat e digës së Bashkimit Demokratik për Integrim në Komunën e Tearcës realizuan takim pune me aktivin politik partiak dhe me bardhësit e funksioneve shtetërore në shkallë të pushtetit lokal dhe atij qendror nga kjo digë. Kryetari i digës së BDI-së në Tearcë, Dr. Shaban Memiti, ka informuar aktivitetin politik dhe të arriturat kombëtare dhe politikat e Bashkimit Demokratik për Integrim në qeverisjen e vendit. A i shprehu mirënjohje për bardhësit e funksioneve politike në menaxhimin e institucioneve të sistemit dhe për realizimin e interesave të qytetarëve të këtij rajoni. A i në emër të strukturës